Tony Montana thot përshëndetje zotë kryeminist, kurdha për një civile për celibrime. Rëndësi ka dashuria të jetë fort dhe edhe fakti që duhet duruar pak të hapet zyra ndihmon që të provosh sa e fortë është dashuria dhe të kesh mundësi ta rimendosh nëse s'është aq e fortë përpara se të hapet zyra një gjendje civile. Shaka është kjo, po gjysma e vërtetës.